VMRO-DPMN akuzoi LSDM-n se po keqpërdor qëllimisht një deklaratë të vjetër të kryeministit Christian Mickoski lidhur me cilësinë e ajrit, me qëllim marrjen e pikëve politike dhe shpërqendrimin e opinionit publik. Nga partia vlerësojnë se bëhet fjalë për, si thon ata, një gënjeshtër tjetër të fabrikuar, e ngjashme me pretendimet e mëparshme për migrantë dhe për hapjen e frikës. Nuk e dim pse LSDM nuk i përdor deklaratat e ish-liderit të tyre Zoran Zaev, në të cilat ai premtonte se Aero do ta pastrojë ajrin dhe do të sjellë jetë dhe ajër të pastër për të gjithë. Ky reagim i VMRO-DPMN-s erdhi si kundër përgjigjen të reagimit të LSDM-s për ndotjen e lartë të ajrit në Shkup. Sipas partisë opozitare, qeveria nuk merr masa të duhura për të përballur ndotjen, por siç pretendojnë ata, fokusi është në prokurime publike dhe tender të dyshimt. Ndërsa nuk ka para për politika për ajër të pastër, ka para për qindra tender për të njëjtat kompani dhe kontrata milionshë. Kryeministri Mickoski e gënjen popullin me krahasime se ajri në Shkup ka qenë më i pastër se ai në Vjenë. Në reagim, LSDM vlerëson se deklaratat e tilla minojnë besimin e publikut dhe se për këtë arsye është miratuar, si thon ata, një rezolut antikushtetuese. Çfarë do të vijë më pas, ndalimi i fjalës për ajrin e ndotur sepse qeveria pretendon se është i pastër, pyet LSDM-ja.